FB TV, para chat horoskopin ditor. Dashe, ngjenjat për partnerin do t'jenë edhe më të thella gjatë kësaj dite. Nga ana tjetër do gjeni edhe mënyrën e duhur për t'i shprehur ato dhe do e bëni partnerin të lumtur. Beqarët do fillojnë një histori dashurie afatgjate dhe mjaft të këndshme. Financat nuk do t'jenë të këqija, megjithat nuk duhet të hidheni me sy të mbyllur në ditën e shpenzimeve. Demi, ditë e shkëlqyer për të marrë vendime të rëndësishme mbi jetën tuaj në qeft, kjo e satmja. Gjithsesi mundohuni disa herë para se të veprani. Beqarët duhet të harrojnë të shkuarën dhe të mendojnë vetëm për ato që do të vinë së ardhmen. Në planin financiar tregohuni të arsyeshëm dhe mos kryeni investime të pamenduara sepse do i vuani më vonë pasojat. Bëni kujdes me çdo shpenzim këtë ditë. Binjakët, pritet ndryshime të shumta gjatë kësaj dite në jetën tuaj në qeft. Gjithçka do varet nga sjellja e kohëve të fundit, kështu që ju e dini më mirë nëse ndryshimet do jenë pozitive apo negative. Beqarët do vazhdojnë të mbeten vetëm edhe pse nuk do të rreshtin se kërkuari dashurinë. Financat do i keni më me vëmendje dhe gjendja do të mbetet e qëndrueshme. Gaforja, do ketë shumë përballje dhe zënka të forta sot në jetën tuaj në qeft. Shpesh herë do të ndjeni keq dhe nuk do të dinin ka t'ja mbani. Beqarët do të kenë një ditë animuar dhe me plot njohje të reja. Shumë shpejt gjërat do të ndryshojnë për ta. Financat fatmirësisht do mbeten të mira duke qenë se të afërmi do u japin një ndihmë të vogël. Do tregoni të kujdesshëm edhe me shpenzimet që do i bëni. Luani, do bëni çfarë të jetë mundur gjatë kësaj dite që të mbani zgjuar zjarrin e pasionit. Si ju, ashtu edhe partneri, do jeni shumë të dhënë pas njëri tjetrit. Beqarët do ndjehen gati të fillojnë një histori dashurie me të cilën do ja dalin para pa menduar për pasojat që do të ndodhin në të ardhmen. Gjendja e financave do të jetë mirë, por nëse shpenzoni pa menduar, do të pendoheni më vonë. Virgjëresha, do aflojni edhe më shumë gjatë kësaj dite me atë që keni në krah dhe do diskutoni gjerë e gjatë për çdo lloj teme që do ju vije në mendje. Beqarët do e takojnë më në fund princin e tyre të kaltër dhe do fillojnë një etapë të re shumë të bukur. Dhe më të bukur se më parë. Buxheti do të jetë i mirë për pjesën më të madhe të ditës. Nuk do të keni se për çfarë të qaheni. Prandaj kryeni çdo investim që keni menduar pa u friksuar se do të mbeteni pa para në fund të muajit. Peshorja, Plutoni do ju mbështet gjatë gjithë kësaj dite sot dhe do ju tregoj rrugën e duhur që duhet të ndeshni në mënyrë që gjërat të ecin mirë në qeft. Beqarët do emocionohen pa mas fal disa propozimeve që do ju bëhen. Mos i humbni ato në asnjë mënyrë. Në planin financiar do ju duhet të merrni masa drakonike në mënyrë që gjendja të mos destabilizohet. Akrepi, do ndiheni shumë të lumtur gjatë kësaj dite në krahët atij që dashurani, dhe shpesh do ju duket sikur në të vërtetë jeni në një ëndër. Beqarët do ja dalin të krijojnë një lidhje të qëndrueshme dhe afatgjate. Çdo gjë do të jetë më e bukur sot. Marrëdhënia juaj me parat nuk do të jetë shumë e mirë. Do shpenzoni pa u menduar as pak dhe kjo mund t'ju sjellë edhe disa probleme serioze të pamenduara. Shigjetari, do jeni me humor shumë të mirë gjatë kësaj dite dhe do ju zgjidhni me mirë kuptim të gjitha gjërat dhe mos marrveshjet e vogla që keni pasur. Beqarët do kalojnë tek personat interesante të cilët do u ashtojnë edhe më shumë dëshirën për të filluar një lidhje dashurie. Por shumë shpejt edhe do të ndryshojnë status. Financat do të jenë të privilegjuara gjatë gjithë kohës, mos u shqetësoni për këtë sektor. Mbritësjapi, nëse keni nevojë për më shumë liri në jetën tuaj në qeft, mjafton t'ia thoni partnerit dhe jo vetëm të veprani sipas mendjes tuaj. Beqarët do kenë takime të pafundme dhe do arrin të hedhin hopat e para drejt krijimit të një lidhje. Çdo gjë do të jetë shumë ndryshe për ta. Buxhetin do ta menaxhoni me shumë kujdes dhe me maturi. Ujore,
Do keni konflikte të një pasnjëshme me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe gjatë gjithë kohës do t'jeni të brengosur dhe të mërzitor. Beqarët do jenë në pritje të princit të kaltër, për në fakt që qielli i dashurisë nuk premton shoh. Financat fatmirësisht nuk do të jenë delikate. Gjendja do të jetë edhe më e mirë se sa ju mendoni. Peshqit. Ditë e mbushur me pasion dhe emocione të forta, kjesat mja për të dashuruarit. Çdo gjë do të shkojë për mrekullinë ndërmjet jush dhe atij që keni në krah. Nuk do të keni më çfarë të kërkoni tjetër. Beqarët do vazhdojnë të kenë një ditë të zakonshme dhe pandonjë takim impresionues. Të ardhurat do të vinë duke u përmirësuar, do të ndreshni një strategji strikte. Gjendja do të jetë edhe më e mirë se sa ju e mendonit. Faleminderit që ndjekët horoskopin tonë.